miqë, sot të ditën e parë të Ramazanit, Zoti boni një mirësi dhe më takoj me ata në Hoxhën. Arjan Hoxhën. Po unë mas gjithë kësaj festet madhe dhe mund nga trojë një emër të bëj lapsus. Miqët e mi, ky burë këtu para 2 orëve... Kalëroj. Si ishte puna? Nga dështimi i mbujtësi. Po kush e tha? Ka dalë lajmë viral, është bërë çdo faqe. Kush e tha? Kush e tha? Kush e nxori? I pari kryetari imi për dësë, që dua shumë. Mos, Sali Berisha. Mos, vetëm doktori, mos e komik. Po a i ma bori i pari. Nuk e dhja salë, po mos hum vërë premier, bu shtetis, so ti e di që unë të du shumë. Ashtë i kjo zëtnia, ishte... Por jam gjallë dhe jam shtosh e mirë, gëzoj shëndet plot, dhe falendrojt e gjerë, për to që për nëzirë, se valaj me gjithma të vërtet, më ka pek shumë kjo vidi. Arjani... Në qdo status ka dalë që Arjan Hoxha ndëron jetë, Arjan Hoxha gëzoj shtetë plot. Mos më mërzit, mos më mërzit. Arjani është nga Starova, është nga veni një nga katunet më të mirë të Elbasanit. Katuni që i pira ki, kënon, punon tokën më shumë se sa të zjetë. Bile këta bura kur pira ki, dalë zjenë. Po s'ka pas një problem me mbiemrin që e ke Hoxha? Ndoshta me mbiemrin Hoxhën, po unë për ato ka jam për demokratë. Unë për ato jam për demokratë. Nga jo që se... Mi qëte mi, unë ja kam po kërkesën, i kam thonë ati zëtnisë për hirtë misisë që kam pas. Rimër zëtnisë shpi, madha nipa, madha meza, na bone qërrabër. Këtë babë shmish e këtë burë të fortë që punon me djerës balit dhe me në shmi, sot E vërtet a është me të vërtet, kemi shumë vështërsi në ambujësi, por jo të arrim të të ndërojmë jetë, ju lutëm shumë. Për që gënjështoni lajmin, Arjan Hoxha në zonë shëndet, dhe prapë do mundohem të bunoj, sa dhe që nuk amarë është e vërtet, asë një njim nga shpeti, por prapë do mundohem e dhjerës në balit, të ushi dy vajzët e mija, që i kam princesha, dhe ato janë ofendur shumë me këtë lajmë dhe janë prekur shumë. I lutëm për gënjështoni lajmin. Faleminderit gjithë që përdoj. Arjan, faleminderit për ti herë që e bone publike, vetëm se burat që nuk marrin ndim nga kërkush bëhen më të fortë dhe ecin më përpara. Ato po, është e vërtet, nuk kam asnjë ndim, çdo gjë kam bërë me tjerë në ballë. Dhe jam në kredi. Respekt e miq, respekt. Miru pafshin dhe faleminderit gjithë.